pastaj pa diskutim që mund të flasim. Qofse kanë çështje që mendojnë ndryshe, qofse janë për listat e hapura, hajde të flasim, se ndoshta kemi ne gabim. Dhe s'duan listat e hapura. Ndoshta do të jetim lotari listat. Ose të caktojmë ty mi bar, ty mi zi, kush da bëjë renditjen. Se unë e kuptoj që sa më shumë afrot, dita zgjedhjeve një pjesë këtë obsesion ka, ndo jemë zdojmë lista, që avem zdojmë listë. Po unë thejmë këtë tjelem qytetarve, pra ndajtëm listat e hapura. Pra ndajtëm listat e hapura. E të provohet gjithë e cili. Edhe kryetari partisë të provohet me listat e hapura. Pra ndajtëm Shqipëria një zonë elektorale. Nuk e duhet. Çfarë propozimi kanë? 2, 3, 4. Ku jemi në raport me votën për emigrantët? Për shqiptarët jashtë Shqipërisë. Qeveria s'ka interes. Po ne çfarë propozojmë? Partia Demokratike ka çuar një propozim për votimin elektronik. Pikrisht sepse zgjidhet problemet brenda dhe jashtë Shqipërisë. Hajde tulem të diskutojmë. Keni propozim tjetër? Doni që ti administroj posta shqiptare? Aneksi i qeverisë. Por mua është e papranueshme. E dini ju që këtë propozim kanë çuar. Si do të administroj posta shqiptare? Kyt manipulon votat aty? Nuk manipulo ka thesat e postës shqiptare. Si mund të shkosh deri aty? E ke gabim? Urdhë. Ke një propozim tjetër? Ke një kundërshtim me votimin elektronik? Nëse interesi prevalon interesi publik dhe jo interesi personal, unë mos kesh fare qef njëri tjetrin. Të paktën bashkohesh për ideve. Kjo pra është dobësimi i opozitës, strategjia e dobësimit të opozitës dhe është koha që gjithë secili të mbajë përgjegjësi për atë që bën.